Sektori financiar shqiptar nuk është i përfshirë në skandalin e Panama Papers. Deklarata vjen nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko në konferencën pas mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës. Banka e Shqipërisë sigurisht që ka qenë gjithmonë kundër një situate informaliteti. Përgjithsisht ne përpiqemi si Bankë Shqipërie në raport me sektorin financiar me bankat të jemi të ushtrojmë rolin ton regulator në raport me bankat për mos të aplikuar dy standarde në raport me pasqyrat financiare, lidhur me klientët e bankave. Radhë parë, bankat kanë qenë institucionet, sikur se kemi theksuar, bankat që operojnë në nivelin në tregun, bankat nivelit 2 në tregun bankar në Shqipëri, janë të licencuara nga Banka e Shqipërisë, kanë pasqyra financiare të certifikuara, të mbikëqyrura si nga ekspertët kontabël ashtu edhe nga banka qendrore në rolin e regulatorit, pra ky fenomen nuk ka ekzistuar në vetë bilancet e bankave, ne nuk kemi informacion që sektori financiar të jetë i përfshirë, sektori financiar, sektori bankar shqiptar të jetë i përfshirë në transaksione ose në fshehje të ardhurë ose në pasqyra dyfishe me dy standarde. Nuk kam informacion të zgjeruar për të thënë gjëra konkrete, pasi informacioni është marrë nga shtypi. Banka e Shqipërisë ka ulur sërish normën bazë me 0.25%, duke zbritur atë në një nivel historik prej 1.5%. Megjithatë, presionet disinflacioniste të ofertës do të vazhdojnë të mbajnë inflacionin në nivele të ulta edhe për disa muaj në vazhdim. Për këtë arsye, Banka e Shqipërisë ka rishikuar për poshtë parashikimin e saj për ecurinë e inflacionit gjatë vitit 2016. Në këto rrethana, Banka e Shqipërisë gjykoi të nevojshme një rritje të stimulit monetar në ekonomi. Duke reflektuar mbi këto zhvillime, Këshilli Mbikëqyrës vendosi të ulë me 0.25% normën bazë të interesit. Kjo lëvizje synon të garantojë kthimin e inflacionit në objektiv brenda horizontit kohor afatmesa. Kjo është era e 15 që institucioni qendror ul normën bazë, që nga shtatori i vitit 2011, kur filloi një politikë agresive të lehtësimit monetar. Qëllimi është që të lehtësohet më tej kreditimi dhe të rritet qarkullimi i parasë në ekonomi.